Përshëndetje për gjithë shqiptarët kudo që janë, në emërtimin dhe të familjes time, ju uroj gjithëve gëzuar festën e Kurban Bajramit. Njëkohësisht përshëndes të gjithë fansat e mi kudo që janë, me keqardhje ju njoftoj se unë për shkaqe personale është dashur të ndërpres mbrëmjet e mia një herë që i kam, kështu që ju kërkoj ndjesë atyre që mbrëmë nuk isha në Mitrovicë, besoj dhe shpresoj që shumë shpejt do të shihemi në Mitrovicë dhe do të jem pranë për ju në Mitrovicë atje. Kështu që ju njoftoj se edhe sonte në Bab Club nuk do të jem për arsye e tash edhe një shkaqe personale të mia të shëndetit, kështu që edhe këto 3-4 mbrëmje që tash nuk do t'i mbaj, ju kërkoj ndjesë dhe besoj e shpresoj që shumë shpejt do të kthehem në skenë, do të jem për ju brenda një jave. Ju përshëndes përzemërsisht. Ju falenderoj gjithë për mirëkuptimin, do të jem për ju brenda një jave. Ju përshëndes përzemërsisht. Ju falenderoj gjithë për mirëkuptimin.